Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në këtë edicion informativ ku në vijmë mjoftë që të ndiqni informacionet e përgatitura. Kryeministri Edi Rama deklaron se investimi i planifikuar në Zvërnec nuk do të cënojë mjedisin, por do të synojë rehabilitimin e zonës. Në një intervistë për televizionin britanik Channel 4, Rama tha se procesi është ende në fazën e vlerësimeve dhe se për projektin janë angazhuar ekspertë ndërkombëtar. Kreu i qeverisë foli gjithashtu për protestat kundër këtij investimi dhe marrëdhëniet e tij me investitorët amerikan Jared Kushner dhe Ivanka Trump. Debati për projektin e investimeve në zonën e Zvërnecit ka qenë në fokus edhe të një interviste të kryeministrit Edi Rama për televizionin britanik Channel 4. Kreu i qeverisë deklaroi se qëllimi i projektit nuk është ndërhyrja në dëm të territorit, por transformimi dhe përmirësimi i tij përmes standardeve bashkëkohore. Rama sqaroi se ende nuk ka një projekt të përfunduar dhe se aktualisht po kryen vlerësime të hollësishme përfshirë edhe ndikimin në mjedis. Janë përfshirë arkitektë të nivelit më të lartë dhe projektues me peizazhi të njohur për punën e tyre në zonat ligacinore. Në të njëjtën kohë, ne po bëjmë në mënyrë të pavarur vlerësimin e ndikimit në mjedis. Pra, projekti nuk synon ta shkatërrojë atë vend të bukur, synon ta rigjenerojë. Kryeministri hodhi poshtë pretendimet se qeveria mund të mbështesë një zhvillim që bie ndesh me kriteret europiane, duke theksuar se çdo investim do duhet të përputhet me standardet e Bashkimit Evropian. Është shumë mirë që komisioni është i shqetësuar, nuk mund të jetë ndryshe, dhe me qëra fjala ne po negociojmë për të bërë antar të Bashkimit Evropian, prandaj vetë ideja se ne mund të ecim përpara në një projekt apo me çfarëdo projekti që nuk përputhet me standardet evropiane është absurde. Unë po them vetëm këtë për këtë projekt. Qetësohuni, flisni me fakte, komentoni faktet dhe shikoni faktet, mos u emociononi tepër duke thënë se gjithçka është katastrofike. Lidhur me reagimet publike dhe protestat e zhvilluara për këtë çështje, Rama tha se i konsideron ato pjesë të një debati demokratik, ndërsa theksoi se protesta e fundit i ka shërbyer dhe si mundësi për të parë më qartë shqetësimet që ekzistojnë në shoqëri. Kushdo që bën punën e tij me pasion e përjeton personalisht, por unë nuk jam i lënduar, madje kjo më ka ndihmuar. Për mua protestat e qershorit, kjo e tanishmja, kanë qenë njëkohësisht një konfirmim se vendi ka arritur në një nivel tjetër dhe nga ana tjetër një pasqyrë shumë e qartë për të parë se mbi çfarë duhet të reflektojmë. Gjatë intervistës, kreu i qeverisë foli dhe për njohjen me Jared Kushner dhe Ivanka Trump, duke treguar se takimi i parë me to ka ndodhur në vitin 2020, sipas më vonë gjatë forumit ekonomik botror në Davos, Kushner shfaqi interes për mundësinë e investimeve në Shqipëri, çka sipas tij ishte një mundësi që qeveria nuk mund ta refuzonte. Unë isha i ftuar t'i bashkohesha disa njerëzve në një jaht që ndaloi në Shqipëri për të mbushur me karburant dhe që shkonte në Mal të Zi. Isha i ftuar dhe shkova. U njoha me Jared dhe Ivanka. Nuk e di nëse kishin dëgjuar më parë për Shqipërinë, por mund t'ju them me bindje se nuk ishin të interesuar për asgjë për Shqipërinë. Në termat e interesit direkt, ishin të interesuar për historinë, ku ishin, e para, e dyta, kur ndodhi, disa muaj më vonë në Davos, dhe Kushner shpreu interes për mundësinë për të investuar në Shqipëri, dhe sigurisht që i thash po, si do thoja jo, është gjëja më normale për mua. Lëvizja qytetare antiqeveritare shënon sot ditën e saj të 60 duke plotësuar 2 muaj protesta të përditshme në kryeqytet. Organizatorët kanë paralajmëruar vijimin e tubimeve dhe marshimeve duke ritheksuar kërkesat e tyre për ndryshim politik dhe dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama. Edhe këtë mbrëmje protestuesit pritet të mblidhen përpara kryeministrisë për të vijuar më pas marshimin në rrugët e Tiranës. Protesta qytetare kundër qeverisë dhe klasës politike hyri këtë të mërkur në ditën e saj të 60, duke shënuar 2 muaj mobilizim të pandërprerë në rrugët e kryeqytetit. Ajo që nisi si një reagim kundër projektit të zhvillimit në zonën e Zvërnecit është ndruar në një lëvizje të përditshme me kërkesa më të gjëra politike. Gjatë javëve të fundit, organizatorët e kanë orientuar protestën drejt kundërshtimit të qeverisë, duke kërkuar ndërheqjen e kryeministrit Edi Rama, zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe ndryshimet në mënyrën e qeverisjes së vendit. Përgjatë
këtyre 60 ditëve, protestuesit kanë organizuar çdo mbrëmje tubime dhe marshime në rrugët e Tiranës. Në disa raste, veçanërisht gjatë protestave pranë kuvendit, janë regjistruar dhe përplasje me forcat e policisë, ndërsa tubimet e zhvilluara përpara kryeministrisë kanë vijuar kryesisht në mënyrë paqësore. Organizatorët deklarojnë se lëvizja përfaqëson tashmë një pak kënaqësi më të gjerë qytetare ndaj institucioneve dhe klasës politike, duke theksuar se prania e përditshme në rrugë synon të mbajë presionin publik deri në realizimin e kërkesave të tyre. Edhe këtë mbrëmje protestuesit u mblodhën sërish përpara godinës së kryeministrisë, nga ku do të vijojnë marshimet në rrugët e kryeqytetit. Gjatë tubimit u përsëritën thirrje që kanë shoqëruar protestën që prej nisjes së saj, ndërsa organizatorët kanë bërë të ditur se mobilizimi do të vazhdojë edhe në ditët në vijim. Ermal Beqira, i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet shqiptare, është arrestuar në Francë pas një operacioni të koordinuar mes Interpol Tiranës dhe Interpol Lionit. Beqira i kërkohej nga SPAK për akuza që lidhen me grup të strukturuar kriminal, tendera të parregull, pastrim parash dhe konkurrencë të paligjshme. Paralelisht me procedurat për ekstradimin e tij në Shqipëri, autoritetet franceze po verifikojnë edhe rrethanat e një fluturimi të dyshimt pranë një centrali bërthamor. Policia e shtetit ka konfirmuar arrestimin në Francë të 44 vjeçarit Ermal Beqiri, i shpadhur në kërkim ndërkombëtar me kërkesë të prokurorisë së posaçme. Ndalimi i tij u realizua pas shkëmbimit të informacioneve mes Interpol Tiranës dhe Interpol Lionit. Beqiri pritet të dalë para gjykatës penale të Amiensit, ku do t'i komunikohet urdhri ndërkombëtar i arrestit dhe më pas do të nisin procedurat për ekstradimin e tij drejt Shqipërisë. Gjykata e posaçme ka caktuar ndaj tij masën e sigurisë arrest me burg për disa vepra penale, përfshirë shkeljen e barazisë në tendera, grupin e strukturuar kriminal, pastrimin e parave, heqjen e palishme të lirisë dhe konkurrencën e palishme përmes dhunës. Sipas hetimeve të SPAK, Beqira, i pronari kompanisë Soft and Solution, është përfshirë në dosjen që lidhet me procedurat e prokurimeve të Akshit. Ai dyshohet se ka përfituar tendera me vlerë mbi 1.1 milion euro përmes praktikave të parregullta. Në kuadër të hetimeve, SPAK ka vendosur sekuestro mbi disa pasuri të tij, përfshirë llogari bankare, automjete, 10 prona dhe një jaht luksoz me vlerë rreth 1 milion euro. Ndërkohë, arrestimi i Beqirait në Francë është shoqëruar edhe me raportime në një incident gjatë një fluturimi civil. Sipas mediave franceze, ai ishte duke drejtuar një avion të vogël mbi centralin bërthamor, duke kaluar në lartësinë e lejuar të fluturimit mbi një zonë të ndjeshme. Pas këtyre raportimeve, avionët ushtarak francez e shoqëruan mjetin fluturues deri në aeroportin e Albertit, ku piloti u ndalua. Në kontrollin e kryer, dyshohet se u gjetën edhe pajisje gjurmuese. Autoritetet franceze kanë marrë në shqyrtim edhe pistën e një aktiviteti të mundshëm të dyshimt, ndërsa Beqira ka deklaruar se ulja e lartësisë ishte pasojë një gabimi teknik dhe se në ato moment po fliste në telefon me nënën e tij. Sipas mediave franceze, ai është gjobitur me 7.000 euro për shkelje të rregullave të fluturimit dhe më pas i është dorëzuar strukturave që merren me hetimin e krimit të organizuar. Ndërkohë, autoritetet shqiptare pritet të ndjekin procedurat ligjore për sjelljen e tij në Shqipëri, ku SPAK vijon hetimet për çështjen e tenderave dhe përfitimet të dyshuara të palishme. Arrestimi në Francë i biznesmenit Ermal Beqira i ka sjellë reagimin e Partisë Demokratike, e cila ngreh pretendime për lidhje mes aktivitetit të tij privat, kontratave shtetërore dhe fondeve publike. Nënkryetari i Partisë Demokratike, Belind Kolliçi, kërkoi një hetim të plotë për ato që e cilësoi si një skemë me ndikim në sektorin e teknologjisë dhe prokurimeve publike. Sipas tij, përgjegjësitë nuk duhet të kufizohen vetëm te personat e përfshirë në dosje, por të shtrihen edhe te faktorët politikë. Partia Demokratike ka reaguar pas arrestimit në Francë të biznesmenit Ermal Beqiri, duke ngritur pretendime për një çështje që sipas saj lidhet me kontratat publike, sektorin e teknologjisë dhe mënyrën e menaxhimit të fondeve shtetërore. Gazelia Blu, nënkryetari i PD-s Belind Kolliçi, deklaroi se rasti kërkon një verifikim të plotë nga institucionet e drejtësisë, duke përfshirë jo vetëm veprimtarinë e biznesmenit, por edhe çdo përgjegjësi të mundshme që mund të lidhet me vendimarrjen politike. Ne nuk mund të rrim pa vënë re dhe një rasti apo ironi të gjërave. Janë gjithmonë shërbimet e huaja që kryejnë ndjekjen, hapin dosjet dhe bëjnë arrestimin e kriminalëve shqiptar. Kjo shpjegon shumë ose për paaftësinë, ose për korruptimin e institucioneve të sigurisë shqiptare, që janë kthyer në anekse të pushtetit dhe jo më në zyra të shtetit shqiptar.
Veçun dalë edhe te aktivitetet private të Beqirit, përfshirë përdorimin e një avioni personal dhe kompaninë që operon në fushën e aviacionit, duke ngritur pikpyetje për burimin financiar dhe lidhjet e tij me sektor të ndryshëm të biznesit. Ermal Beqiri nuk duhet jap llogari vetëm për qindra milion euro të grabitura nga qytetarët shqiptar, jo vetëm për pegmarrjen e Daniel Shimës, jo vetëm për skemat që e bëjnë atë qartësisht një antar të denjë të një organizate të strukturuar kriminale, por edhe për përdorimin bashkë me Edi Ramën të dhënave qytetarëve shqiptar për sistemin e patronazhimit e shumë afera tjera. SPAK në fakt po bën sikur po e heton shtetasin Ermal Beqiri dhe nuk po heton as pak padronin e tij Edi Rama. Dhe çdo hetim që nuk çon tek padrinoja, ashtu si shumë të tjerë, është punë gjysmake, mosbardhje e të vërtetës dhe mosvendosje e drejtësisë në vend. Partia Demokratike kërkon që autoritetet të zbardhin të gjitha rrethanet e çështjes, ndërsa pretendon se përgjegjësitë nëse konstatojnë shkelje nuk duhet të kufizohen vetëm te individët e përfshirë drejt për drejt në procedime penale. Partia Demokratike ka ankimuar në gjykatën kushtetuese marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës për financimin prej $302 milion në fushën e mbrojtjes. Opozita deklaron se mbështet bashkëpunimin strategjik me Washingtonin, por kundërshton procedurën parlamentare të ndjekur për miratimin e saj. Sipas Partisë Demokratike, gjatë procesit janë shkelur kushtetuta dhe të drejtat e deputetëve për shqyrtimin e një marrëveshje me rëndësi të veçantë. Partia Demokratike ka depozituar në gjykatën kushtetuese kërkesën për shqyrtimin e marrëveshjes së US për $302 milion të lidhur mes qeverisë shqiptare dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës për modernizimin e kapaciteteve të mbrojtjes. Kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi deklaroi nga kuvendi se opozita nuk kundërshton përmbajtjen strategjike të marrëveshjes me aleatin amerikan, por mënyrën se si ajo u miratua në parlament. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe opozita në tërësi e ka bërë të qartë se e mbështet në parim të marrëveshje, sepse ajo i shërben interesit strategjik të Shqipërisë. Ajo duhet ishte një model i respektimit të kushtetutës, i transparencës dhe i debatit parlamentar, jo një tjetër shembull i përdorimit të shumicës parlamentare për të shkelur kushtetutën. Sipas Bardhit, procedura e ndjekur nga mazhoranca ka cënuar parimet kushtetuese dhe të drejtën e deputetëve për të njohur dhe debatuar mbi një dokument me rëndësi për sigurinë kombëtare. Ai rënditi 7 pretendime për shkelje gjatë procesit të miratimit të marrëveshjes dhe kërkoi ndërhyrjen e gjykatës kushtetuese. Së pari, deputetëve ju mohua e drejta kushtetuese për të njohur me marrëveshjen përpara votimit. Së dyti, deputetëve ju mohua e drejta kushtetuese për të kontrolluar mënyrën e përdorimit të fondeve publike. Së treti, deputetëve ju mohua e drejta për të ushtruar lirisht funksionin e tyre parlamentar përmes debatit parlamentar, paraqitjes së amendamenteve për projekt ligjin dhe votimit të informuar. Së katërti, kjo lidhet me një afat tjetër shumë të rëndësishëm, i përcaktuar shprehmisht në kushtetut dhe interpretuar qartë dhe pas një ekuivok nga gjykata kushtetuese, kur ajo rozoi mënyrën se si kuvendi miratoi ndryshimet në rregulloren e kuvendit. Një rast identik me mënyrën se si u miratua marrëveshja me SBA-n të hënën. Së pesti, marrëveshja u trajtua sikur Shqipëria të ndodhej në një situatë të jashtëzakonshme, me nevojë dhe urgjencë për hyrjen e menjëhershme ligjit. 1/5 e deputetëve kanë të drejtë që të vënë në lëvizje gjykatën kushtetuese për të kontrolluar një marrëveshje përpara ratifikimit të saj. Të shtati, qeveria ka pamundsuar hyrjen në fuqi të marrëveshjes së US me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke shpallur marrëveshjen sekrete. Ajo ka pamundsuar botimin e saj në fletoren zyrtare të Republikës Shqipërisë. Marrëveshja e miratuar nga mazhoranca parashikon një financim amerikan që do të përdoret për pajisje dhe sisteme të mbrojtjes në përputhje me standardet e NATO-s. Tashmë vendimi për lishmërinë e procedurës së ndjekur i mbetet gjykatës kushtetuese. Një ngjarje tragjike ka trënditur Shkodrën, ku një banesë u përfshi nga flakët duke shkaktuar vdekjen e një 24 vjeçareje dhe 2 fëmijëve të saj të mitur. Viktimat u gjetën mes rënojave të shtëpisë të shkrumbuar plotësisht në fshatin Domen. Policia ka nisur hetimet për të zbardhur shkaqet e zjarrit.
Një tragjedi e rënd familjare është regjistruar në fshatin Domen të Shkodrës, ku një zjarr i përmasave të mëdha përfshui një banesë duke marrë jetën një nënë të re dhe 2 fëmijëve të saj. Ngjarja ndodhi në lagjen Plisht, në njësinë administrative Postri. Plakët përfshin banesën e cila u shkatrua plotësisht, ndërsa pas shuarjes së zjarrit, ekipet e emergjencës gjetën mes rënojave trupat e pajetë 24 vjeçares Bleona Çelaj dhe 2 fëmijëve të saj të mitur të moshës 1 vjeç dhe 3 vjeç. Sipas të dhënave paraprakë, familja banonte në fshatin Golem dhe ishte rikthyer nga Gjermania me 15 korrik. Mësohet se e ria kishte shkuar së bashku me 2 fëmijët në banesën e prindërve të saj në Domën për ta pastruar shtëpinë, ku për arsye ende të paqarta shpërtheu zjarri. Shërbimet zjarr fikse dhe policia ndorhyr menjëherë në vendngjarje, por flakët kishin përfshirë të gjithë banesën, duke e bërë pamundur shpëtimin e viktimave. Grupi hetimor po punon për të përcaktuar shkakun e zjarrit dhe për të dokumentuar plotësisht rrethanat e kësaj ngjarje tragjike që ka tronditur banorët e zonës dhe mbar opinionin publik. Një 65 vjeçar humbi jetën pas një aksidenti të rënd në oborrin e banesës së tij në Tushemish të Pogradecit. Kristaj Çulaku u plagos rënd gjatë përdorimit të një mjeti pune dhe pavarësisht ndërhyrjeve mjekësore nuk mundi të mbijetonte dëmtimeve. Policia ka nisur hetimet për të përcaktuar rrethanat e plota të ngjarjes, ndërsa familjarët e të ndjerit jetojnë jashtë vendit. Një ngjarje e rëndë është regjistruar në fshatin Tushemish të Pogradecit, ku një 65 vjeçar ka humbur jetën si pasojë e një aksidenti gjatë punës në banesën e tij. Sipas të dhënave paraprake të policisë, Kristaj Çulaku ishte duke kryer punime në oborrin e shtëpisë kur është dëmtuar aksidentalisht nga një mjet prerës pune. I plagosur rënd, ai është transportuar drejt spitalit, por pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, ka ndruar jetë për shkak të plagëve të marra. Banorët e zonës tregojnë se e kishin parë pak minuta para aksidentit dhe kishin shkëmbyer biseda me të. Ata pretendojnë se mbërritja e ambulancës ka vonuar, ndërsa autoritetet pritet të verifikojnë të gjitha rrethanat që lidhen me ndërhyrjen dhe transportin e të dëmtuarit. Sipas fqinjëve, 65 vjeçari jetonte i vetëm në banesë, 2 djemtë e tij ndodhen në Londër, ndërsa bashkëshortja jeton në Greqi. 2 djemi ka në Londër, në Angli, gruan e ka në Greqi. Vetë jetonte vetë. Plasi bomba kur vajta unë, kiço jodha ujë, vetëm të of, ramë mbytë dhe më shikoi në sy të mua, thira njerëzin që më drishin duart të si ta prek. Mirja erdhi e fshatit, ndërsa ambulanca ka ardhur shumë e vonesë. Pasa unë mbuloj 3 gjak trupi. Në mëngjes erdhi te unë. Thash maj atje ku punoj, me erdhin do shkoj Korçë. E po mirë. Se është një nuse do merrte vizën. Çande erdhi. Hyri dhe këtu te shtëpia këtu pa cale kurushka. Vajti mori trokon se çdo bënte, ishte për të bërë. Atëherë erdha unë, ishin kjo. Grupi hetimor ka nisur procedurat për dokumentimin e plotë të ngjarjes dhe përcaktimin e përgjegjësive nëse do të konstatohen shkelje të rregullave të sigurisë gjatë punës. Procesi gjyqësor ndaj Ilir Metës dhe Monika Kryemadit vijoi në GKKO me debate mbi provat e SPAK dhe kërkesat e mbrojtjes. Avokatët kërkuan një ekspertizë së re financiare, ndërsa Monika Kryemadi kundërshtoi mënyrën që sipas saj janë administruar komunikimet elektronike. Mbrojtja ka kërkuar gjithashtu që në proces të thirret si dëshmitar edhe kryeministri Edi Rama. Në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar u zhvillua këtë të martë seanca e radhës e procesit në themel ndaj ish-presidentit Ilir Meta dhe ish-deputetes Monika Kryemadi, të cilat përballen me akuzat e ngritura nga SPAK për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasurie. Gjatë seancës, mbrojtja kundërshtoi provat e administruara nga organi i akuzës, duke kërkuar kryerjen e një ekspertize të re kontabël. Sipas avokatëve, dokumentacioni financiar mbi të cilën mbështetet dosja paraqet mangësi dhe nuk krijon një pasqyrë të plotë të fakteve që hetohen. Një tjetër kërkesë e mbrojtjes ishte administrimi i provave shtesë dhe thirrja e disa dëshmitarëve, mes tyre edhe kryeministri Edi Rama, për të sqaruar rrethanat që sipas tyre lidhen me materialet e paraqitura në dosje. Në pranimin e këtyre kërkesave pritet të vendosë trupi gjykues në seancat në vijim. Në sallën e gjyqit, Monika Kryemadi kundërshtoi mënyrën se si prokuria e posaçme ka përdorur komunikimet elektronike, duke pretenduar se mbrojtjes nuk i është vënë në dispozicion gjithë dokumentacioni që lidhet me ekspertimin e telefonit të sekuestruar.
Janë 70 faqe vetëm për fibrën optike. Provat shkresore nuk vërtetojnë ndërhyrje. Organi i akuzës më numëron qimet e shtëpisë dhe më nxjerr në media. Nga 167 emailët që Adrian Shatku ka me mua, vetëm 4 janë përdorur nga akuza, ndërsa të tjerat nuk kanë asnjë lidhje. Sipas kurriemadhit, në dosje janë përzgjedhur vetëm fragmente të veçanta të komunikimeve, si mesazhi u firmos dhe u shpërnda nga të gjithë ministrat dhe përgjigja shkëlqyer, ndërsa pjesa tjetër e korrespondencës është lënë jashtë analizës. Nëse komunikimet janë mes Monika Kurriemadhit, Adrian Shatku dhe Edi Ramës, çfarë lidhje ka Ilir Meta? Janë marrë vetëm disa mesazhe të shkëputura nga konteksti dhe asnjëri prej tyre nuk provon ushtrimin e ndikimit palishëm. Seanca u mbyll pa një vendimarrje mbi kërkesat e mbrojtjes. Procesi do të vijojë në shqyrtimin e provave dhe me vendimin e gjykatës lidhur me ekspertizën e re, administrimin e materialeve shtesë dhe dëshmitarët që do të thirren gjatë gjykimit. Prokurori i posaçëm Adnan Xholi është kandidati i parë që ka depozituar zyrtarisht kërkesën për garën për postin e prokurorit të përgjithshëm. Me një eksperiencë mbi 20 vjeçare në sistemin e drejtësisë, Xholi vjen nga radhët e Spakut dhe ka mbrojtur më herët funksione drejtuese në struktura të ndryshme të prokurorisë. Kandidatura e tij hap zyrtarisht procesin për zgjedhjet e drejtuesit të ri të institucionit më të lartë të akuzës. Gara për postin e prokurorit përgjithshëm ka marrë zyrtarisht kandidatin e parë. Prokurori i strukturës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, Adnan Xholi, ka dorëzuar pranë Këshillit të Lartë të Prokurorisë dokumentacionin për të marrë pjesë në procesin e përzgjedhjes. Xholi është një emër i njohur në sistemin e drejtësisë shqiptare dhe ka garuar edhe më herët për drejtimin e Spakut. Ai ka mbajtur detyrën e drejtuesit të sektorit kundër krimit të organizuar në strukturën e posaçme, ndërsa gjatë karrierës së tij ka qenë i angazhuar në hetimet e çështjes komplekse që lidhen me krimin e organizuar dhe korrupsionin. I lindur në Dibër në vitin 1975, Xholi ka përfunduar studimet në Fakultetin e Drejtësisë dhe ka nisur karrierën si prokuror në vitin 2004. Fillimisht ka shërbyer si oficer i policisë gjyqësore dhe më pas si prokuror në prokurorinë e Gjirokastrës, përpara kalimit në prokurorinë për krime të rënda në Tiranë. Gjatë viteve të punës në sistemin e drejtësisë ai ka mbajtur edhe poste drejtuese, përfshirë drejtimin e përkohshëm të prokurorisë së Lezhës dhe asaj për krime të rënda. Më pas ka ushtruar funksione drejtuese në prokurorinë e përgjithshme, ku ka drejtuar struktura të kontrollit, të hetimit dhe çështje gjyqësore. Pas përfundimit të procesit të rivlerësimit kalimtar në vitin 2021, Xholi u bashkua Spakut si prokuror i posaçëm. Gjatë kësaj periudhe ka qenë pjesë e hetimeve për disa prej dosjeve më të rëndësishme që lidhen me trafikun e narkotikëve, vrasjet me pagesë dhe aktivitetet e grupeve të struktura kriminale. Me dorëzimin e kësaj kandidature nis faza e parë e procesit për zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm, ndërsa Këshilli i Lartë i Prokurorisë pritet të shqyrtojë dokumentacionin dhe kriteret e kandidatëve që do të marrin pjesë në garë. Një 23 vjeçar është arrestuar në Durrës me qëllim ekstradimin drejt Italisë pas shpalljes në kërkim ndërkombëtar për akuza që lidhen me trafikun e narkotikëve. Latit Biba u ndalua në kuadër të operacionit ndërkombëtar FAST të zhvilluar nga Policia e Shtetit në bashkëpunim me autoritetet italiane. Procedurat për dorëzimin e tij tek drejtësia italiane vijojnë përmes bashkëpunimit të Interpol Tiranës me homologët në Rom. Një 23 vjeçar i shpadhur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet italiane është arrestuar nga policia në Durrës në kuadër të një operacioni të përbashkët kundër kriminalitetit. I riu Latit Biba u vu në pranga me qëllim ekstradimin drejt Italisë pasi ndaj tij ishte lëshuar një urdhër arresti ndërkombëtar në muajin mars të këtij viti. Sipas autoriteteve italiane, Biba dyshohet se ishte pjesë e një grupi kriminal që ushtronte aktivitet në fushën e prodhimit, shpërndarjes dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Për këto akuza i përballet me procedim penal, sipas legjislacionit italian për vepra penale të prodhimit dhe shitjes së drogës, si dhe pjesëmarrjes në grup kriminal. Arrestimi u realizua në kuadër të fazës së radhës së operacionit ndërkombëtar FAST, i cili po zhvillohet nga Policia e Shtetit në koordinim me strukturat ligjzbatuese italiane. Pas ndalimit të 23 vjeçarit, Interpol Tirana ka nisur komunikimet me autoritetet homologe në Rom për të përfunduar procedurat ligjore dhe ekstradimin e tij drejt Italisë. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur në këtë edicion informativ. Së bashku do të rishihemi në edicionet e ardhshme. Deri atëherë, miru takofshim.